Shtatzania e kërkon shpeshherë një garderob krejt të re. Nëse tashmë barku juaj është i dukshëm, e ka për masa të mëdha, vjeshtat e dimri janë sinjë kur ju mundojnë të duken komode në aspektin e veshjes. Shtëpitë e modës tashmë kanë bërë të gjitha përgatitjet në kreacionet e tyre, duke ju sjellë ide se si të vishni gjatë shtatzanisë në dy stina të ftofta. Do keni mundësi të vishni gjaketa, pelerina, gjumpera, shalle, të cilat janë komode dhe të bukura. Do ju bëjnë gjithashtu të ndjeheni dhe komod, por dhe të fshini nëse dëshironi barkun tuaj apo kile të shtuara si pasojë shtatzanisë. Këtë stin janë shumë në mod edhe jelek të gjëra, prandaj bëjnë ato pjesë të garderobës tuaj. Shumë në trend janë edhe fustane pambuku të lishëm, si dhe fustane të shkurtra dhe fundet për fundi gjujve, të kombinuar me geta të trasha dhe ngjyra të ndryshme, të lirë që ju të zgjidhni. Gjetat e trasha janë një tjetër zgjedhje ideale dhe shumë e preferuar nga gratë shtatzëna. Të shoqëruar me polover, jelek apo bluza të gjata të gjëra, do ju bëjnë të ndiheni me një stil komod dhe klasik. Por, mos hiqni dorë nga këpucët sportive, çizme dhe këpucët të tjera komode, pasi gjatë shtatzanisë nuk ju këshillohet të mbani gjatë këpucë me taka, kufizoni takat për rase kur ju duhet të keni një stil më serioz. Kreatorët të mëdhenjtë modës kanë dalë tashmë me koleksionet e tyre, duke menduar edhe për gratë shtatzëna. Shpresoj që kjo ju ka frymzuar në përzgjedhjen e veshjeve të duhura dhe në renovimin e garderobës suaj këtë sezon.